Tërmet në këtë vend magnituda dhe epiqendra. Një tërmet me magnitud 4.1 goditi Kroacin mbrëmjen e sëmërkurës sipas MSC Reku. Sipas MSC, tërmeti u regjistrua pran Splitit. Epiqendra e tërmetit është regjistruar në një zonë 23 km larg Splitit. Lëkundjet kanë shkaktuar panik tek banorët, por paraprakisht nuk raportohet për dëme apo të lënduar.